Rënda komunës, ka punonjës, është kryetari? Jo. Si që dim, Esmeralda i lirë Peci, pra kryetari i Rizë Veçanit, i cili vjen nga radhët e PDK-s, që nga periuda kur ndodhen trazirat, në përjashtim të ditës e parë, kur edhe ka ndodhë përleqja madhe, kur ditës e parë, a i ka vendosur që punë e tita vazhdoj në objekte alternative, dhe është vazhdon të kry detyre në një fshat, në fshatin Lip, ku ndodhet edhe zyra për komunitete në komunës Veçanit, pra e është duke u përdori si objekte alternativ për kryen e punës të ti si kryetari komunës, si që dhime edhe zoti Peci, po edhe kryetari tjetër që vinë nga radhët e PDK-s, që nga jo ku kanë vendosur ose realisht kanë pranuar që punë e tyre ta vazhdojnë apo ta kryen nga objekte alternative, ndërkohë që janë vetëm dy kryetarë që vinë nga radhët e vendosjes, që është pra Erben Atic dhe Lulzim Etemi, që vazhdojnë ta përdorin të mund dërrisat komunale. Që dim, zoti Etemi e tashë sa muaj. Pikrisht këtë doja të pyesja, është e vërtet që ai nuk ka dalë në këto 4 muaj nga godina? Asnjëherë, Esmeralda, për atë sa ne kemi djeni dhe për atë sa ne kemi arritë shohim, a i ka prit vizitor aty qoftë nga zyrtarë të lartë shtetit, që nga ministri për shtetit lokal, pastaj kolegë nga partia ti, është parë së shërë në disa raste duke postuar në Facebook, apo edhe duke bërë fotografi në plato në ndërtesës e komunës të Leposavicit, por të pakten deri me tash, zotë Etemi ka qëndruar stoikisht në brendit e kësaj ndërtese, pra tash e 4 muaj pa përse masin her pjesën tjetër të vendit ku jeton, pra të komunës e jeton, përveç asaj ndërtese, ajo dhe më naty ka gjithë qka, edhe ka shtëpi, edhe zyre, edhe gjithë qka tjetër. Mirë, Kosovë, gjatë udhëtimit për në atë vënd ku je, pra afër komunës, si ishte situata? Jo, është situatë normale, Esmeralda. Pra, jeta vazhdon normalisht, nuk është se ka në një tension, apo frik, apo... Nuk kemi po asë reagime, dhe më në përjashtim të faktë që kur shohë një vetur me tabela nga Shqipëria, ta znam, ose edhe me stampimet të medjave të huaja, në këtë rrasë që është Euronews, ta znam, në përgjithi mund të edhe të përbalës me disa shikime, kështu të befasish me njerës, po në parim, nuk është para asë një levizja, asë tension njerës të vazhdojnë jetën normalisht, si që duket edhe rasti i banjës dhe dediku ka bërë që edhe vetë qëtëtare qërtu të qëpëshohen. Dosta pak nga frika, por pak edhe nga ideja që me gjatë policia Kosovës janë në gjendje të ofrojnë siguri për gjithë qytetarë, pavarësisht se çfarë thona mund gjinden, pavarësisht se kush mund t'jenë për balë tyre, mund t'jenë ata grupet e armatosëra, profesionistë, dhe me dhe një varë forme dëshmija e policisë dhe profesionalizmet e tyre në Banjsk, paka shumë kam përshqipe që kur ka kryua një vëllaj qëtësie dhe qytetarët.